Gjithë nga hina logjike ose jo logjike, pra jemi në kushtet e absurditetit, absurdit total, kemi të bëjmë me një budallëk total, po që duhet marrë shumë seriozisht. Sepse shumë fatkeqësi vijnë nga budallënt. Nuk ka asnjë ligj i cili amniston një budallë. Për shembull, ndalimi i duhanit nuk ka aty në një notë që thotë vetëm budallëjt falen. Pra, fakti që është budallëk, që është jashtë çdo konturi logjik, nuk e shmang dhe nuk na shmang nga detyra, nga përgjegjësia për ta parë si shumë serioze si çështje. Edhe nga mënyra e deklaratave, pra është Se nuk e hodhi për precedent konsum i pa publik në precedent, Shqipëri, e është pa hodhi për precedent konsum që politik në nuk një ka arenë ndodhur kurrë në historinë ndërkombëtare. Po. botërore. Pra, lëjnë historinë tonë, por në historinë botërore, pra, nga jo që sa po u tha dhe kronika që u tha, kësa i thojnë të bësh bektashit shtetë me zorë. Nisma është pikëspajt kundër vetë bektashive. Sepse, vetë mënyra se si sillet bektashit, thojnë ne, kjo është nisme kryeministit. Nuk ka ndodhur në historinë botërore që përfaqësuesi i një entiteti politik të falë me zori, pa pyet të interesuar të falë integritet dhe Përkundërzi sovranitet. kanë Kjo nuk penguar. ndodh. Është e pa mundur ndodhë dhe prandaj jemi në kushtet e tërsisht një ngrënie jo logjike. Por kjo nuk do të thotë se nuk është serioze. Kështu që ajo çështja e komuniteteve fetare, unë besoj se gjitha do të gjithë shqiptarët e ndërgjeshëm do të reagojnë. Dhe unë e shoh të situatë, një precedent, dikun një përqindje shumë më të vogël, pra situata shumë më përbashkuese e shqiptarve, ku në kësaj nisme shumë çuditshme. E krahasoj me nismen për këmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Aty, ne kemi qenë, unë personalisht, në base edhe ambasadorët kanë qenë në disa tryeza ku testohej opinioni i deputetëve, ish ministrave të tjerë dhe janë bërë disa tryeza dhe çdo tryezë kishte 20, 25, 30 politikan, aktivistë të tjerë, kryesisht nga Tirana, por edhe nga Kosova dhe ishte një ngrohtësi praktikisht një kënaqësi e jashtëzakonshme që në shumicën e atyre të rrezave të cilat kanë marrë pjesë, pastaj s'kam marrë pjesë sepse s'kishte asnjë risi, të gjithë ishin kundër. Mos gaboj, madje në një nga të rrezat e fundit ishte kundër edhe ish ministri i jashtëm që sapo ishte larguar dhe që ishte detyruar me mbrojt, por në tryezë ishte kundër dhe unë shpresoj Sepse që edhe fliste ministrat njeriu dhe jo politikani. unë shpresoj që edhe ministrat, edhe ministri i jashtëm, edhe presidenti, edhe deputetet, edhe gjithë shqiptarët është e garantuar që janë Tani të që gjithë flasësh kundër, kundër por ides do e shprehin.